Nisja e bisedimeve prej presidentit Bajram Begaj për përcaktimin e datës së zgjedhjeve ka vënë lëvizje opozitën. Krye Partisë së Lirisë u ka kërkuar kryetarëve të DEKV-ve të përshkallëzojnë reagimet në çdo bashki në mbledhjen e komitetit organizativ. Megaj ka kërkuar bazës të vihet në lëvizje e të mos humbas më kohë. Kështu që ju lutem shumë, shtoni, përshkallëzoni nivelin e reagimit në çdo bashki. Rilindja nuk lodhet së vjedhuri, pse do lodhemi ne së denoncuari rilindjen. Ata nuk njohin pushim përse të kohën vjedhjes. Vile vjedhjet më të mëdha i kanë bërë kohën e pushimit, aferën e Durrësit dhe shumë tjera, se kjo se inqineratorët aty kanë çdo ditë, nuk ka stin për inqineratorët. Jashtë vëmendjes së tij nuk mbeti afera inceneratorëve, ku deputeti socialist Alqi Blako me vendim gjykate do të qëndroj në arrest shtëpie. Lecimi i masës së sigurisë sipas tij është me urdhër të kryeministrit Rama. Lirimi i djeshëm i Alqi Blakos është një goditje fatale për sistemin e drejtësisë, është një ekzekutim moral i saj i bërë me urdhër të Edi Ramës. Ashtu siç bën ato amnistitë tërthorta për oligarkët dhe ndërkohë fut në burg 82 vjeçaren nga Narta e Vlorës për kotecin pale. Ky është shteti band i Edi Ramës. Dhunon qytetarët e thjeshtë dhe të pambrojtur dhe është i pamëshirshëm me ta dhe merr në mbrojtje shkaktarët e dëmeve më të mëdha që janë bërë jo vetëm shtetit, por edhe financave publike dhe qytetarëve, që paguajnë me taksat e tyre koncesionet. Me ta tha se situata në vënd është kritike dhe përbadhja është e pashmangshme, prandaj duhet të rritur aksioni politik dhe theksoj edhe njëherë se opozita po koordinohet për mbajtjen e aksionit të përbashkët opozitar. Dhe për këtë arsye edhe opozita e ka të domosdoshme të jetë sa më e bashkuar, sa më e koordinuar, sepse investimi më i mençur, më idealizuar, më kriminal që ka bërë Edi Rama në fakt, edhe më i suksesshëm për të që ka sjell të situatë që mi sot, ka qenë korruptimi i opozitës dhe përçarja e saj në të kaluarën. Dhe kjo situatë që ndodhemi nuk është një situatë që u krijua në një ditë në një vit, është situatë që është krijuar prej shumë vitesh. Pasi të ndëshkojmë të gjithë së bashku këtë sekt, i cili është një sekt shkatërimtar për vendin, është një sekt i cili kërkon të zhbëjë çdo ndjenjë të krenarisë kombëtare dhe ikosisht kërkon të vras vetbesimin e qytetarve se ky është vendi i tyre edhe se ata janë zot fatëve tyre. Megjithatë, unë edhe një herë tjetër dua t'ju ftoj të kuptojmë rëndësinë e shpejtësisë dhe të koordinimit në punën tonë, e cila kërkon në ritme shumë herë më të larta se sa deri tani. Duket se opozita ka nisur fushatën, por ende nuk është e qartë se cila do të jetë formula e bashkëpunimit në zgjedhjet vendore të 2023-shit.